po në fakt duke marë parasysh se në atë vend ku bëj negociata, apo thjeshtë ku bëhe takime zyrtare mes faktorve të bashkimit e Europian dhe zyrtarve të Serbis dhe të Kosovës, nuk kishtë qasje thuaj se askush të gjithë edhe politikanët Macedonas edhe ato shqiptartë Macedonisë së verjot, thuaj se gjatë gjithë kohës kanë qëndruar në të njëtin objekt, apo në të njëtin vend, në të njëtin hol bashkë edhe me gazetarët. Edhe gjatë gjithë kohës, edhe pse tentonim tashfri shfrydzoni ma të natyren tonë kure shtare për të nëzirë do shtë të ndonjë informacion, por nuk ishte sikur kur herat e tjera. Gjithë shka ka qenë ndryshe, ka qenë një blok informimi apo një ter informimi dheri në momentin kur zyrtarët e bashkimit e Europian dollen me informim konkret dhe pastaj edhe zyrtarët e Serbis dhe të Kosovë thuaj se asë një detaj nuk ka rjedh nga këto bisedime që është në natyrën e bashkimit e Europian, pra derisa nuk ishte konkrete, një konkrete, gjithë shka që merrim si informacion ishin aspektet teknike se nëse ka filluar ose ka mbaruar njëri prej takimeve, se kur të të ketë konferencë për media dhe në gjashëm, pra thuaj se asë një informacion nuk ka rjedhur dhe si pasoj edhe ndoshta neve kemi qenë të pamunsuar për ta informuar publikun për shdo hap që ka e ndodhur dhe shumë shpesh ndodhe edhe që ta përsëris një vetën gjatë direkte, mirë ishte kështu natyra, thjesht gjithë ishin në nuk e dinin se qëfar do tjetë rezultati, sepse edhe pse gjithë unë me atë qasjen optimiste se do ketë një marveshe, kishte një periull të ditës kur në aranë shpresat dhe vlerësoj se bisedimet po rëndohen dhe ka gjasa që të mos ketë një marveshe për fundimtare. Pra, ishte ditë me shumë surpriza dhe me shumë të panjohura që nuk është e zakonshme në ditët tona të përdiqme, por besoj që kjo edhe ka qenë qëllimi edhe i faktorit në ndërkomtar, por edhe i zyrtarve të cilët kanë deshur të arruajnë atë fshetësi në procesit për të mos i bërdëm.